Dera e lësisë do t'jetë hapur për të gjitha të forca dhe individ që kërkojnë të kontribuojnë me vlerat e social-demokracisë moderne e në radhë parë në solidaritet dhe jo në intriga me njëri tjetrin si e majta e vjetër. Këto prurje të reja nga të gjitha drejtimet janë treguesi më i qartë se LSI është dhe do të mbetet forca më e re politike në vend, lëvizja më dinamike në Shqipëri, forca politike që theu tabut e politikës së ndryshkur monopoliste dhe ngjalli shpresën e dhjetra mira shqiptarve brenda dhe jashtë vendit në një kohë fare të shkurtër. Forca politike që integrimin europian të vendit e përcaktoi si mision të shenjtë me të cilin nuk mund të luhet, sigurin e themelit në programin e saj dhe objektivin madhor të aktivitetit ton politik sot dhe në të ardhmen.